Avokati i njohur shqiptar Tom Gashi ka bërë një deklaratë të fortë dhe kontroverse në hapjetin social Facebook, ku ai thotë: "Heronjt nuk ikin në Serbi, heronjt shkojnë ballë hapur në Shqipëri." Ky postim duket se është një koment i drejtpërdrejtë për ngjarjet e arratisjes dhe më pas vrasjes së Fatona Ajrizit nga policia serbe, shkruan Bota Sot. Fatona Ajrizi, i cili u arratis nga Bulgu në Kosovë dhe u largua më në Serbi, u vra nga policia serbe më 19 korrik, vetëm 2 javë pas arratisjes. Ngjarja ka shkaktuar reagime të ndryshme në rajon, ndërsa shumë e kanë përshkruar Ajrizin si një hero. Avokati Gashi duket se ka një mendim ndryshe, duke nuk kuptuar me postimin e tij se heronjt e vërtet nuk do të ikne në Serbi. Ja postimi plot nga Tom Gashi: "Heronjt nuk ikin në Serbi, heronjt shkojnë ballë hapur në Shqipëri." Kjo deklaratë ka hapur një debat të ri në lidhje me ngjarjen e Ajrizit dhe statusin e tij si hero në sytë e publikut. Diskutimet rreth kësaj çështjeje janë ende të nxehta dhe pritet të vazhdojnë edhe më tej. Ai u varros një ditë më parë në fshatin e tij të lindjes.